shkruan Kreshnik Spahiu, samiti i Berlinit në Tiran ishte një shuplak për të gjitha ta që nuk e duan Shqiprin, që nga koha e Pelazgëve kurrë gjithë Europa nuk ka ardhur në tokën e Shqiponjave. Tirana u vullos si kryeqyteti europian më i qëndrueshëm dhe më i besueshëm për perëndimin në Ballkanin Perëndimor. Samiti i Berlinit që e një shuplak edhe për promovuesit e idesë së krijimit të kombit kosovar apo ata që duan të fusin rivalitet mes Tiranës dhe Prishtinës. Gjermania ndryshe nga Franca vazhdon të kryesojë protagonizmin e avokatisë që shqiptarët dhe Ballkani Perëndimor duhet të jenë pjesë dhe paketë në blok për zgjerimin e Bashkimit Evropian. Në Tryez ishin tre kryeministra shqiptar dhe një serb. Në samit ishin dy shtete e gjysmë shqiptar dhe një shtet serb. Por pse shqiptarët nuk e përdorin këtë avantazh por krijojnë konflikte mes vetes? Ndryshe nga serbët, pala shqiptare vjen në samit me marrëdhënie të ngrira mes tyre dhe padyshim që faji takon Albin Kurtit. Kurti ka ngrirë dialogun me Tiranën dhe përfaqësuesit e saj politik. Kurti ka ngrirë dialogun me Shkupin dhe përfaqësuesit shqiptar atje në qeveri. Kurti ka ngrirë dialogun me Malin e Zi dhe liderin shqiptar atje. Kurti ka ngrirë dialogun me Luginën e Preshevës dhe liderin shqiptar atje. Kurti ka ngrirë dialogun me opozitën në Kosovë dhe liderët shqiptar atje. Me pak fjalë, Albin Kurti, i ashtu quajtur i lëvizjes patriotike, ka ftuar marrëdhëniet jo vetëm me Edi Ramën, por me të gjithë faktorët politik shqiptar dhe është vetë izoluar në Prishtinë, madje prej muajsh, përjashtuar nga çdo homolog europian apo amerikan. Ndryshe nga Vučić, i cili gëzon autoritet në të gjithë serbët e rajonit dhe ka unifikuar serbët për interesat e tyre kombëtare serbe. Beogradi është meka e serbëve në Mal të Zi, Bosnjë, Kosovë, gjithë Ballkanin. Por a mundet Bashkimi Evropian të shpresojë që Albin Kurti të dialogojë me serbin kur ai nuk dialogon dot as me Shqiprinë? Pika e parë e platformës së samitit të Berlinit i krijuar që në 2014-ën dhe vazhdim është pajtimi dhe normalizimi i konflikteve të brendshme mes shteteve në Ballkanin Perëndimor. Për realizimin e këtij objektivi, i gjithë plan veprimi për lëvizjen e lirë, zhvillimin ekonomik dhe integrim në Bashkimin Evropian padyshim që bie. Thënë qartë, nëse Kosova dhe Serbia nuk arrin një marrëveshje dhe pajtim, nuk ka integrim dhe anëtarësim në Bashkimin Evropian. Kjo është gjysma e së keqes. Gjysma tjetër është që Bashkimi Evropian nuk do e pranojë Shqipërinë si anëtare jashtë dhe të shkëputur nga Ballkani Perëndimor nëse ka konflikt në rajon. Me pak fjalë, ngrirja e dialogut Serbi-Kosovë do ngri integrimin e gjithë shqiptarëve në Europë. Mungesa e dialogut pengon anëtarësimin e 6 shteteve në Bashkimin Evropian. Sot Shqipëria si vend anëtar i NATO-s ka 10 avantazhe më shumë se Kosova, e cila prej Albin Kurtit është i vetmi shteti izoluar dhe nën sanksione ekonomike, diplomatike apo politike nga BE, SBA dhe NATO. Albini duhet të kuptojë që dialogu me Serbinë nuk është tradhtim ndaj kombit shqiptar, por besnikëri ndaj Perëndimit dhe provë ndaj aleatëve që krijuan shtetin e Kosovës. Në Tryez, Prishtina ka garancinë e SBA-ve dhe BE-s që kufit e veriut nuk preken dhe Kosova do mbetet shtet sovran. Por mungesa e dialogut me Serbinë është e keqja më e vogël sepse e keqja më e madhe është largimi që ai po i bën Kosovës nga Tirana. Presheva, Ulqini, Shkupi, Tetova. Albini duhet kuptoj që është kryeministri i Kosovës e cila është zemra e Shqipërisë. Ai duhet të mësojë nga armiku i tij. Ashtu si serbët e kanë Beogradin si meka e kombit serb, ashtu duhet të jetë Tirana për Albinin dhe kombin shqiptar. Fundja nga samiti i Berlinit. Sot duhet kuptoj që Berlini, Parisi, Madridi, Roma njohin si kryeqytet të shqiptarëve dhe Ballkanit Perëndimor Tiranën. Rruga e Kosovës për në Europë mund të kalojë më shkurt nga Tirana. Anëtarësimi i dy shteteve shqiptare në Bashkimin Evropian është më i rëndësishëm se egoizmi i garës personale që Albin Kurti ka me Edi Ramën. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.